Ministri i Brendshëm deklaroi se për procesin e vettingut nuk ka kthim pas. Samir Tahiri shprehet i bindur se reforma në drejtësi do të bëhet pavarësisht nga rezistenca atyre që sipas tij përfaqësojnë frontin e së keqes. Vettingu është një hap që nuk ka kthim pas. Pavarësisht rezistencës së gjithë atyre që në frontin e të keqes nuk duan që në këtë vend të ketë drejtësi për qytetarët, për fëmijët tanë dhe një Shqipëri më të drejtë dhe më të denjë. Ne jemi shumë të vendosur, dhe këto janë shenjat të një pasnjëshme, ne jemi shumë të vendosur të bëjmë atë për cilin na kanë besuar qytetarët. Gjatë operacionit për prishjen e ndërtimeve pa leje të Universitetit Bujqësor, ministri i Brendshëm akuzoi dhe gjyqtarët se kanë marrë para për të siguruar paligjshmërinë. Tashmë të kthyer në një praktik klienteliste dhe korruptive të konsoliduar, sa herë gjendemi përpara një ndërtimi pa leje, pavarësisht dimensioneve të çuditë dhe të paligjshmërisë, gjenden gjithmonë disa gjyqtar, të cilët e kanë bërë zakon shkeljen e ligjit për shkak të paras, të marrin mbrojtje ndërtimet pa leje dhe të ndalojnë institucionet të bëjnë detyrën. Ndaj e theksoj, kjo është Shqipëria e sistemi drejtësisë të korruptuar që duan të pastrojmë dhe përpjekja jonë për ndërtuar sistemin e drejtësisë që i shërben ligjit dhe i shërben interesit publik, i shërben qytetarëve. Tahiri tha se aksioni i cili do të vazhdojë dhe në ditët në vijim tregon përplasjen e Shqipërisë me lokale e biznese të paligjshme, një Shqipëri e cila duhet të ndërtohet me hapësira të gjelbërta për qytetarët.